Falni, o njerëz, nga Demi Rusi, marrë nga libri Mikja. Falni, o njerëz, mos mbani mëri. Të falësh është virtyt, tregon mënçuri. Tanët janë të gjithë ata që na rrethojnë, ndaj t'i duam fort, t'i mirëkuptojmë. Dhe mua më ka ndodhur të më kenë lënduar, madje edhe më keq, më kanë mallkuar. Por unë i kam falur me shumë dashuri, uroj me shpirt të kenë paqe, lumturi. Qetësi shpirtërore, mirëqenie, shëndet. Mendoni për tjetrin sikur të jeni vetë. Jeta kërkujt nuk i sjell vuajtje. Kur si për vete, për tjerët bën lutje. Zemrim, urrejtje kurrë mos mbani. Kthehet në bumerang dhjetëfish e paguani. Duajuni, qeshni, me të gjithë mirë shkoni. Bëhuni gojëmjaltë, mirësi rrezatoni. Të zënë rrugën, të bien në qafë. Ti ktheje me buzëqeshje, thuaj të kam falë. Nëse dikush vë dorë mbi ty, ti lutju Zotit të ketë qetësi. Falni o njerëz, kurrë mos lëndoni. Ikën shpejt jeta, në fund do pendoheni. Mikja, Demi Rusi.